Ka shkaktuar polemika brenda Komisionit Qendror të Zgjedhjeve një deklaratë zyrtare e zëdhënëse së këtij institucioni që ka raportuar se deri në orën 11:30 pjesëmarrja në votime në rang vendi ka qenë 12%. Deri tani, pjesëmarrja në votime është 12%. Kjo është një hedhën paraprake e cila ndryshon në mënyrë të vazhdueshme edhe për shkak të informacionit që qendrat e votimit përcjellin në qendrën e të dhënave të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve përmes kësaj deklarate publike, ju bën apel qytetarëve që të drejtohen kutive të votimit edhe të shprehin vullnetin e tyre me vot, pasi zgjidhjet në demokraci mund dhe duhet të dalin vetëm nga vota. Por pak më pas, kryetari i KQZ-s Klement Zguri tha se është ende herët të flitet për shifra zyrtare. Nuk është shifër zyrtare konfirmuar nga KQZ-ja. Kjo shifër ka ardhur përmes komunikimeve telefonike të specialistëve të Komisionit Qendror Zgjedhjeve me KZ-t dhe KZ-t i kanë marrë këto përmes komunikimeve po telefonike me sekretarët e qendrave të votimit. Këto shifra minimalisht nuk janë të besueshme pa u konfirmuar zyrtarisht nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Procesi i votimit vijon në të gjithë vendin përveç 7 qendrave të votimit në Postrip të Shkodrës, të cilat nuk u hapën.